Horoskopi ditor për datën 6 mars 2024 Parashikimi astrologjik i ujeve Shenja e parë zodiakale Dashi Do të përpisheni që të impononi të tjerve ato që ju vetë besoni, por nuk do t'ja dilni. Më mirë bëni një shëmbull për të tjerët që t'ju ndjekin, duke investuar në rgjituaj në një aktivitet që ka në thelbë bëmirësin. Demi, jeni të përfshirë nga të undimi për të marrë hak nda i dikuj që ka kaluar kufit me ju. Në vënd që të ushjeni në djesi negative, bëni ditë të këndshme për veten, mundësisht meri një ditë pushim në pun dhe bëri një gjërat që t'ju përshenjë. Binja pa aftësia juaj për të falur, është tjesht një vjedhje energjisë. nëse nuk është e shëndeshme për ju, vazhdojni një mardhënjë me ta dhe vazhdojni rrugën tuaj. Do tjetë shumë më mirë me ju nëse do tjeni pak individualistë. Gafordja, kur dhe që keni për të bërë, bëhen shumë të vështira, ndryshoni ambjent, vishoni bukur dhe shikoni për në një parti, restoranta për koncert. Do t'ju dhëmbi pa koka, por do të t'ktheni në normalitet. Luani, ajoj që tani ju duket si diçka me rëndësi të pa besushme, pas disa muajsh dhe ju duket fare për rëndësishme. Kujdes nga kërkesat që keni ndaj ndajmishve dhe të dashurve tuaj është e vërtet që duaj që t'jeni super tër, por, i lumëtur, por është jash mundësive. Virgjëresha Ndjeshmëria e lartë po ndikon për keshë progresin t'uaj profesional. Nëse do një të shkoni për para, lëkura juaj duhet të trashet. Pregatitunit për balenim me kritika shumë të forta dhe konstruktive. Peshorja Vetëbjësidi ullët ka për të bërë që të keni disa shfaqit potencialit tuaj, Miku apo partneri i uaj do tjetë ndoshta dhe në biznes si sferë e mbështetjes nga ana profesionale dhe morale. Akrepi, për tuaja për të përfituar sa më shumë para do t'ju presin rrugën me një tjetër rrymë pasurie që po hyrë një jetën tuaj, në vënd që ta shikni me frikë dhe pasigurit të ardhme një më gjinoni si të zhytur në bëllëk. Shigjetari, duke e mbrojtur mirë pozicionin tuaj, nuk do të t'linje hapsirat të tjerve të cilët e lakmojnë shumë. Nëse dikush ju sfidon, mos e mjerë një personale, trajtojnë si mundësi për të mbrojtur më të mirën e pozitës tuaj. Bricjapi, mos u shqetson një kotë, sepse do mund që të kontroloni vetën tuaj por jo të ardhmen. Në vënd që ti majgjënonin skenarin më të kejsh, majgjënonin si kur gjithë shka do t'jetë në favorin tuaj. Ujori, mos të mbështesni të kë vetëm për favore të cilat ju keni interes. Nëse keni nevoj përndim, duhet të agërkoni në avans. Një person i afer ti uaj ka për t'ju ndih muar. Peshit, do të kaloni një testim ose intervist pune për hirtë të së vërtetës që do t'jetë shumë shgënjuesa. Në vëndë që të zhyteni në pakën e i si, një punës për të gjetur një tjetër pozicion. Duke punuar si një agent i dirë, jo vetëm që të të përfitoni financiarisht, por do të keni dhe mundësi të planifikoni kohën tuaj.